Këta e kanë si zakon, edhe e vllai tjetër i madh që ka marrë kushurirën më të bukur që kemi pasur ne në fis, se jemi kushim me Mirushin, edhe e kishte pasur në zënse. Edhe bleu një torb, buk, krip edhe ju qep. E mori për grua. Janë i familje e jashtë zakonshme. Ndre, Mirushi është i familje që vjen nga Kosova, se nuk shumë njerës, mbase, edhe ja din shumë holësira, por është një familje tradicionale ku beqaria e Mirushit kishte filluar të bëj problem. Problemi ishte në atë kohë, shqyë gjërëzotë i se sëshë mësot. Dhe më dhamë për ne, për ne tjerët. Nuk me qepën dhe gjallohë.